Programa për nderuar miq, mirë se keni ardhur në këtë të mërkurë, kaq të bukur. Unë jam shumë i sigurt që me zje prisni, sepse ajo gjithmonë është dërtuar me mjeshtëri nga unë, Jeffrey, me ndihmën e kolegut Lakaj. Po i till jam unë dhe kështu jam edukuar. Një nga parimet e punës time është që të hapim rrugë edhe të rinjve, që edhe këta të ecin. Çfarë bën më çfarë? Faleminderit. Unë po flas për ty. U bë dëshira jote, urdhë. Çfarë bën më çfarë fal? Vetëm këtë thënë që para kësaj lutu për shi dhe lutu edhe të shpërthej nafta. Po çfarë bëj? Lutu. Unë zbatoj që më thua ti për programën. Po lutu mos filloj lufta, o agron, çfarë më lutesh për shi? Sa lufte më? Tha, nuk do keni mungesë as për energji. Lutu mos filloj shiu. Çfarë shiu? Shiu, fal lufta. Çfarë lufte më? Çfarë lufte? Roj me Turqinë, më japi luftë të tjetrit. Bëu gati tha. Kujt më? Serbisë më. Ma jo. Po doktori o goni së për i ratë. Doktori? Dëgjoj më. E së mëjë dhe vëqicin? Po lemë si s'na beri. Po një sekundë. Do më thëni tha, ru, servis? E meriton të e konë. Ha, se ati tha, e po tani ru një o turq. Po këti? Ru një o së. Më të asur mëjë. O goni, a dhe punorës, po të them dashi. Po me qa të asur mëjë? Si me qarë? Me qa të asur mëjë? Me kengë më. Si me kengë? Pashur. Bën pun kënga. E stad i parë më goni i sulmit. I trollos njërë. I lëshon kënga. I lëshon kënga, pasaj ynë me trupa. Po dëgjojmë. Po dëgjojmë. Po mundi, mos ai për to. Ti do vesh me se, di të shoj dhe njërë o mëndi. Mosa, mosa, si si da. Jepi më dhe njërë, ta këndë. Ta ha, ta më sa, që. A, mu qiq nëmën, nëmën. Ajde. A, ku do vesh, mu qiq. A, pa që më kënajke më dhe Jeffrey. Lere, mëndi, lere. Ua. Do dhe një tjetër, po. Ua, do i bjeri me këngë. Le më do t'i bjerë, do, kuj do t'i bjerë prapë. Se kuj do t'i bjerë prapë? Le më, të mbaroj dhe me këta, se iku të turë. Po, iku Serbia, Turqia, iku dje, pas të? Greqia. Da fusi Greqis? Më marrë detin, apo. Qa fua? Po, që fua ti, o, agron. Po, ku pas kemi qenë? Mori, dakord, me fjallë. Po, se ngele me këtë ramën kod fare, as një vënd s'ka pushtuar. Dijon, a thua që e ashtu Serbin e në poshtë? Një nga një, Kuj më bërë shtetarë, më po të dojë. Po i thoi, i bërë në i folja ti buqicit kë. I thamë një fjallë buqicit. Në qopë se ti vazhdonë me këtë gju, i tha ky buqin, datën se mbaj me në mirë, as vitin, ne vim pim kafen në Beogradit. Si pi kafe, kafe vim pim e tani në Beograd, po deshe. Në kuptimi që është joni, e kuptonë në gërë. A, pushtojnë Beogradit. Në patë menti, kur i tha ju, Po, shumë me mjetë atëre, atë prafinë. Nuk e ishtë topat nga kufiri me Shqipërinë, në orën të të pavija jo në pikafen në Athinë. A, u, dhe kjo është identikë tani? Po, qartë. A, ma jepe, mondi jepe, qa ka thënë doktori, pa? Denojmë me forcen më të madhe, ndërhyjnë e Kremlin dhe Beogradit në punë të brendshme të Kosovë. Në çdo rrethan, Vučić duhet ta ketë të qartë, se Shqiptarët do të reagojnë si kombi vetëm dhe të mos llogaris asgjë tek vasali i tij në Tiranë Edi Rama. Mbasi shqiptarët e kanë të qartë që ai përfaqëson thjesht një vegël të tij, një tradhtar të vërtet të kombit shqiptar. Iku dhe Edi Rama. Po çfarë bëjmë me Beçonin? Priste do të mbarojmë misionin, nisemi. Do ikim për të tërë. Do ikim për të tërë. As bëhet fjalë. Po qa është kjo e Kosovë reciprociteti? Qa? Zdo me thënë reciprocitet? Reciprociteti, qa? Pas Kosovarë që nuk di, po më sot dy fjallë. Po se di, vërë. Inceneratorët e... Si që janë inceneratorët, tu është po... Se rëzimë në këtë... Po që... Pse kanë ata ti inceneratorët? Po kanë, pa ndaj, po targat është një problem i vogël. Po targat qa, ja? Targat e makinave të meturit të plerave, o goni. Të mbaj pasër Beogradin, po yrën me ato targa, të shkarkojnë një cimeratorët e Kosovës.
Se ka gjithë cekët, më buri dhe. Ja, do më falësh, nuk kam formim fare. Goni, do të ndroj, më duket. Po ndrojmë se erdi koha. Ti promoj dërë të prëndër. Kështë reciprocitet, do më fuzë e mua dërë të prëndër. Po qarë të përsh? Po këtë të fuzë shumë para ti, më ditë po. Ja, fuzë mjerin ti, më ikën ata, më shkavën, më mirë të arë ti. Si ose dinje këta ti kërë? Di që i mblodhja i Kurti këta. Po. Antarët e atyre, kryetarët e partive opozitare. Opozitare, po. Fel? Ore meret veshja, kur vjen puna për Kosovën, bendët e bashkë ata vërë në sjalsime. Kështë të Aradina, im thanë që kështë të bukër i tha. Sa bukër. Na kemë me vete. Ma shqipë, mëndi. Na kemë me vete, i tha të lundë. Ja që nënën, Aradina shau me nënën, dresa për largohen e takimi me Kurtin. Ja nënën vetit, venit dhe vetit. Qa të më thënë Kosovarëshe? Inceneratora. Qepe, me qeshke. Kështë ja qepe në nënën... Ka të vën, ajo më të razon. Ja qave. Ja qave në nënën venit. E ke qarë të... Qa the mundi? Qa ka për të zgërdhirë? Po jeni bura, thot, ledzojnë i mirë. E zbërthen ti më mirë, a? Ja fillon me qe, qarë, si bas të. Kur pas? Po le, da shi... Ja tha këta në mbledhja atia? E, po, ja berik si ky. Ore, këto, Gjefri. Këtë nëse ti me që meresh me këto, pëse se veç këtë Kurtin dherit premten ti? Po, ja ta presim. Qa të presesh nga le duke pritur? Ja, më dhe të prit, mundin e prit këta. Po, të durojmë edhe hejnë të nesën, të premten në mes dit. Po, mirë, mirë. Ne jam shumë i sigurt që ata shumë nder, bon. Jo, po, nuk e se fal, po shiqju doli një burrë burrë dhe ngelemi vetëm me burreca. Bravo, bravo. Çfarë do të thonë, ndodhi një gjë atje në Kosovë, këtu asnjë nga këta tanë nuk flet. Vjen doktori. Papa ty shpatën. Albin. Shpatën, a? Folbi. Për një juzëri të opozitës, se ai se i tha, pse nuk po zbaton marrveshjen franko-gjermane dhe thirrjen amerikane? Ne duam të dim çfarë të ka thënë Amerika, ti na hidhesh degëm deg i tha. Hajde mirë se na e dialog se Ballkani. Degëm deg Kosovar ç'ka do të thon? Hm? Degëm deg. Inicjator me inicjator. A shipes? E, po ti je ti ky komitet i shpëtimit kombëtar me doktorin? Jam unë prapa vija, goni. Ja, prapa vija, vetë që pini kafen, e që pini kafen, vendos një bryllat. Dhe më kërë të nga thëmë, ju kemi haritur, mi se mi ne që ju të sërim. Në mblidhni neve, të vrara. Ju një ekoj, më goni. Ja, ju apin dhe për të ngrenë. Graj, Gjevri, po që je... Masu i të mata kufirit, jo. Jo, jo, po themë, kërë për në kufirit, po themë, të komiteti i shpëtimit komtarë, më përdit, që i mblodhi doktori. Dhe jon, i mblodhi aty dhe foli profesori, Stupja. E di si e ka bërë Diramëna. Jo, jo. Ose këtë e Rion Velin? Amano, profesor, e? Jo, jo, digjoj. Adveo është në rrezik. Tu kemi një regjim, kreu i cilit e na konsideron ne të tërve, flas për popullin, si mikrobrit e tij. Vere e, sidomos në shtresën intelektuale, që ka fatalizëm. E quajnë që më duhet mua, ose sindroma e L, B, S, larg mbyrrekut tim. Kjo larg B, L, B, S është vrastare. Kjo kujton kohën e mesjetën në Shqipëri, kur, nuk e di, Balshajt luftonin kundër Turkut dhe Topiajt, ah, ishin aty pra dhe aha, me ata e ka. Po zhduket kombi, po zhduket, e kujtja them vetestime, gjua Shqipe. Shikoni kur dalin folësit ose folëset në ekranin televiziv. Bën gjimnastik njerë ku flasin, bën gjimnastik, imi kryetarin e bashkisë Tiranës, shikoni si ai sa ikën vëmendja nga fjalët e tij dhe shikoni ai kërcen e vallë. Duhet flasim me mendje dhe me zemër. E, mos i përdor më duart edhe ti. Se ti përdor duart keq, tërheq vëmendjen tek publiku. Larg. Mos si larg. Mbaj duart poshtë tani do flasim pa duart. Larg byrekut tim. Larg byrekut, pse kshu e ka ajo? Larg byrekut, sa profesor, larg byrekut. Na i thej këtu anash, ai ta kuptojnë këta. Minus 14. Po tani me këtë turkun, keq muhabet e unë që ka muhabet me Erdoganin? Oj, tri qëtë. Po qatë keq e kemi nga Erdogani, orë, Gjefri? Në a bërje spitalet, në a sjellë për të ngane, për të... Mori, doktor, të qarë, që përlotimi që përgjë një morit. Jo, bërë gjitha ato shtëpia në nga laqen, këtë në mire kemi të kemi edhe bazë dhe pasha limanit, ja kemi dhëne.
Unë them ta mendoj mirë, Gjefri. Thoj ti, se ti ke mua bet me doktorin, mos unë zitonjë. Ska mua bet me doktorin, unë. Po, i dërgoj mi letra. Unë ditë të themi që ndoshta të vetëm si parim që doktorin nuk shitet, nuk shitet. A ty, shtrëngoj darë nga rrë? Jo, e dimi i fari që Edi Rama edhe e shetë Shqipërin. Po, doktori, jo. Dhe, qëfar bëra unë? Do thonë ju. Ata që thash unë. Mirësoni dhe qoja u qytetarve. E dhe bajti i pyti vetë qytetarët. Ja që në thanë ata. Ja. Ashtë Berisha Skënderbeu i sotëm i shqiptarë. Pasi i tregoj dhëmbët Erdogani duke i thënë, ky vend as nuk shitet as nuk mblihet. Me një xhami. Ti bërë migjin në merë, por aji është lumbi Shqipërisë. Po Berisha ka mahtu po të për të vaptako. Të vaptako, por edhe të thanaj përshesh me dhalë, të lozin të minon. Berisha është si Skënderbeu i ditë dhe të sotme? Jo, nuk është. Nuk është Skënderbeu? Jo. Si është? Si e... Berisha është qiri ju më i mirë. Qofse Skënderbeu lufton dhe me shpat, Berisha me që lufton? Me goja. Ju mendoni që ne shqitemi ose blihemi? Jo. Jo. Mre jo. Qa është e vëne? Jo, kisha i... Se përshirë që për Berisha? Jo, jo, për Berisha. Berisha të shkeme, Berisha në Berisha. Eshtë në kallët. Eshtë në kallët? Ne. Do. Shpatën? Që të kallëroj gjithmonë, po. Po, është në vërstirë me kallëroj gjithmonë? E, i ka ikur, po. Berisha si ka mbaruar a fatit. Ka mbaruar a fat. I dhegur fat. Ka mbaruar a fat. Ne si vënd, ne si vënd, shitemi apo blihemi? Ne edhe shitemi edhe blihemi. Sa keq? Pa. Shumë keq? Pa. Për pa shitemi edhe blihemi në këta politikanë. Jo, sa është qmimi të një, ja vënd qmimi politikanët. Vëllaj Saliu është legenda e vëndit. Legenda? Da, po. Shumë më ndonë. Êshtë 2022. Dakor. 400 dush të shkojnë, të lërë ata që janë këtu nga shkollën nga Amerika, nga çdo vend evropian, po këta kanë gjetur një që Ilir Sali, Ilir Sali, ka 30 vjet. Salin e kanë shpallën ngrota. Jam shumë dakord që ti verifikohet, a është në ngjoft, a është në ngrota, edhe unë jam kundër ti. Pa ma, ja, pa ma, pa ma, gjënë, ma hëtë me ty më ashtu. Berisha, është si Skënderbeu i ditë dhe të sotme? Koha Skënderbeu të ashtë tjetër o tënë, koha jo në ashtë tjetër. Tërë ka ishë kam një mundë, dhe shpera pali të thonë Skënderbeu, pa ja. Aj, Skënderbeu shpera pali, pa nuk. Bërë se edhe mund tjetër, së që ishtë ota ju. Edhe mund tjetër, ha? Se shdo njëri më buret vetë, edhe më buret vetë në tjeme. Shka sride ka. Që gjithë ku ta, ku ashtu, ben gjokës në tripa. Edhe më buret vetë trima mi Shqipëris. Berishën e shikoni si për kalit apo poshtë? Jo, mi kalit janë të gjithë. Po si për në kalë, nuk besh as biznesmen, as miliarder, as deputet, as kryeministër, atë nuk po si për ashtu të tjerë. Ajo që është në kalë, është... është me i fuqishëm? Me pasha, me shpatë. Ure, ku vënd shitet apo blijet? Ku shkëvend? Ku vënd edhe shitet edhe blijet. Të dyja? Të dyja bashkë. Me qa qëpimi? Shite me qëmi parasyshme, me blijet, me qëmi superasyshme. Blijet deputet, shi deputet, blijet deputet, si, nuk është shitja jo, nuk është blirje. Pa tjetër, po qëmi një deputet e sa mund tjetër? Vare si vete, vare si pas prodhimi që ka bërë. Ja si punë pulave, se u mere me pulat. Me është me pulat? E mere me pulat, me shpenë. Sa shkoj pulë? E, për shemë, një vezë, vete 670 lekë, 1.000... Një kokër? E, një kokër. E, pra. Për saj ka raste që ka pula shumë, edhe vete 200 lekë, 300 lekë. Ja kështu se punë njësë, 300 lekë. Edhe njeri ju ashtu, edhe po të tjashtu. A shikon Sali Berishën si Skënderbeu në shqiptarve sot? Sepse i tha Erdoganit që ky vend nuk shitet me një xhami edhe... Që të gjithë i mut janë. Gjithë, zbojnë, ha? Bo, i mut janë. Se ka pasur fjallin për mund blete. Po, mund blete, se s'ka mund. Pa mund, sa mund, që vetëm ti di gjorë së prapi. I mund të arë. I mund janë gjithë, më thënë, më... A, për është pare të qarloj, blete, blete, blete. Po ti ishë... Po sa më gure tha i, po si ishën bikal, nuk... Se ishë i koni jezit shumë, mira. Më thënë, a i ka pasur me fjallë këshu që... Në gjuhën tonë të firë, rakus nga Sipër, të quet. Si? Rakus nga Sipër. Rakus nga Sipër? E fokuson. Ua, që merë vjerë. Po pëse Skënderbeu që shikon sheshin nga Sipër, qa? Po përndaj është atje. Bikallë. Se rëzoni. E nese. Po faktikisht tani, sepse këtu është gjithëve, Skënderbeu i kjetë Rama, Skënderbeu Berisha. Cili është Skënderbeu nga këta dy? Po janë stërni për të ka shumë, ma ju s'ka vetëm këta dy. Ka tjerë Skënderbeu.
Edhe unë e ti s'knerbe? Do dhe kjo, sa më gëzove, publicitet. Publicitet, edhe unë s'knerbe si ti? Në emër të Fejkov, Hedi Rama, të tregjë vëmendjen larg duart nga porti Durrësit. Porti Durrësit, se më doli kështu kjo. Për nesër. Ha? Po, ja, është nuk... 2 miliard euro investimi, ku do të gjenë? Se të bëjnë një... Kaluan ligjin në parlament. Po, do jetë drejt për drejt, prokurimi... E, pëse ti ku do të bësh skafin? Është është alesha ndi nga... Me malie? A, shu po, me të intereson... Të shkëmi rosave që dua unë me... Apo së është bërë i lëndrushën tani, do veja nia deri lartë në përmet. Edhe i hodhë kjo. Ore, këti së për javin apësira. Kjo ja Abilekaj. Alibejaj, Abilekaj. Alibejaj. Alibejaj, Alibejaj. Ja, e, e disja për plasja, po ja. Dhe gjon, për herë të parë më përqejo, se këta në... Opozit. Jo pozit, po, kjo është PD-ja vërtet. Është PD-ja 200 vetave. 200 i bëjmë këta e gjithë. 198, o ikën 2. 198, e? Ikën 2, dje, vetëm dje dhe po, partijet. Po, po, u larguan e 198. Alibeja e po? Po thosh e që? Ja, ky është projekt ligji që doni ta kaloni juve me shpejtësitë madhe. Është një projekt ligjë i cili ka 1, 2, 3, 4, 5 bashkë me hyrje në fuqi. Ky ligj është ligji që kushton më shumë nga 30 vite këtij parlamenti që ka miratuar ligje. Disa kushton apo jo? 2 miliard e 100 milion euro. 400 milion një nen. Jeni duke shitur jo pak, por diku ke 1 milion metra katror nga zemra e Shqipërisë, porti Durrësit, për 2 miliard e 100 milion. Po kam frikë që fakti që nuk i keni sjell sot, e doni t'i kaloni me shpejtësi, aty fshihet djalli te detajet. Mondi, po kaloj ky ligji, jo të premten ti, po ti ecën më shpejt, largohesh. Kuvet edhe ja u tregon, fshihet djalli, hiq djalli në edhi dhe miratohet. Jo, jo. Po, pse ta fshihet? Thuaj tull, tullë edhe, kjo është kështu dhe pikë. Bravo, djallë dika. Ku din këta të opozitës e qa opozitë është kjo? Lema. Dhe ka të deta i. Ka lezet. Mirë thotë, si janë ka të ndisur këta, e që tha po jo? Debila. Jo, debila, jo. Debila. Bedela, është tjetër gjë. Bedela? Po. Qa është bedel? Incinerator. Incinerator, po në opozitë. Se bedel këtë kuptim ka. Po. Për shumëll me fjallë, kur thonë ata që ti agroni e bedeli gjevos. Qa në kuptojnë që unë jam inceneratori jytë? E jo, jo. Si? Ndryshon mardhene me mua. E kemi mardhene me publikun. Pa, pra. Edhe shko si u këtyve. Ku ku sa? Ku sa? Edhe në zemë... Ju jeni ca të mbaruar. Ju jeni ca të mbaruar, ju jeni ca të pa fytyr. Ju jeni ca njerës që nuk keni as fe, as adhe, as din. As iman, ju jeni ca pa fe, ju jeni ca pa dhe, ju jeni ca pa din, e ju jeni ca pa iman. Ja, këta jeni ju. Ja, tha dy herë. Mos bërtiti gjeldeti peqinit, dakord? Ashtu. Mos bërtiti gjeldeti peqinit, po të kishit ju fytyr, dhe po të kishit ju din, dhe po të kishit ju iman, dhe po të kishit ju fe, dhe po të kishit ju atë dhe, ju nuk i bërit Shqipëriz ato që i keni bërë, dakord? Ju jeni paguar me para ruse, për të rëzuar qeverinë e vendit tuaj. Hajde të ma thoni, jo ju se ju s'keni qa thoni, ju jeni ca bedel, ju jeni ca njerës që s'keni as sy për të parë, as vesh për të dëgjuar, ju jeni bedel, dakord? Bedel, bedel të aty... Futu gazi, jo gazi! Më gazi të shmëri duar kryqë aty. E zor gazi atje! Jepi gaz, o gazi! Gjostë? Po kjo qa patim e gjellat e peqinë, se këmë të vonë? O pa fromit i rritë, atë ngrinë qmimet, bëllarës. I që tha o gjeli peqinit? E, se... Mëse ngrinë qmimit ashtë një që është vit i rritë, atë. E, të ngëzgibi, e ka profesën. Ma, po, e kuptova. Mirë thotë atë. Ne rojmë respektim më të madhë për gjelat e peqinit. Po qarë thua? Edhe kujtë a tha dash sulës. E... Po la zore, qa dhe me thonë në Gjefri?
Orizore, më gru. Orizore? Ka filluar, da, jo. Ato kem bjellë oriz. Po, pra, filluar në lesh. Ose i tha, ju jeni ladzore, prodhoni oriz. Jeni punuar në oriz. A, punuar në oriz, apo prodhoni? Prodhoni, prodhoni. Që ju bëni si ladzore, edhe ky është një fakt. Sepse vetëm ladzoret e mbedura rrugve, pasi kam pirë gjithë natën dhe nuk gjejnë dot shpinë, se janë të mufatura nga trut, mund të qohen në pikë cabaut e të ngrenë lagje në këmbë që këtu po ndodh një krim i madh. Vetëm ladzoret. Ti je vetëm një goj që vazhdon jeton duke bërë atë që ke bërë qysh se ke hyrë në këtë parlament, bishtin e non gratës. Pavarësisht se non gratën nuk e ke më në krye dhe bën vetë si kur je në krye, ti non gratën e ke në kokë dhe koka jote nuk ka asnjë shans të shpëtoj nga non grata. Këj, ka mështetë të shpëta për muri. Si e kishtë e më në kryt? Alibekaj. Or, Ali... Alibekaj. Alibekaj, e se nga troj? Alibekaj. Jo i bëni hije kod tokës. Fërnesën. Kastravec. Këtë i fute, këtë i fute, ja si si ka. Kështu hy, ashtu hyri, ashtu doli kastravec. E pse i fa? Itar rata nim da duwe, nim da dora, nim da dole. Ashtu hyri, ashtu doli kastravec. Juve i bëni hije kotë kësaj toke, dhe ku ju do dilni si qytë, kastravec, si që thota jo, po e ma e famshme, që është edhe këngë popullore. Si qyni ashtu doli kastravec. Si që do dilni ju nga kjo histori, si qytë, kastravec. E si është kjo kënga mundi, pa na e tregojnë qikë? Po tani ata janë edhe kastravecat ku shkojnë edhe pa ashtu hyrja ashtu doli kastravec në parlament e fusin ashtu dhe nxjerrin ashtu kastravec. Prandaj tha i ty që zgjishon. Të drejtë ka pas. Po me këtë çapati jo, apo me urrën çapati? Çurë. Me Salianin në burr. Ai shkreti është në procese gjyqësore, ky vajti e sulmoi. Po ja të mbaroi një herë. Po me kështu ai kishte shar ai. O. E shau ramën ai, kupton? Ai ja ktheu. Ne shkoj sa keq që volë poshtërsisht i ka folur. Shiko, do t'ja thuash Ramës këtë. Më thënë më ti tjetër kam kollaj se. Në me etiket kur flet. Po do, çfarë i thaj? Të di shkallën. Ti je një krye bedel. Sepse ti edhe je edhe një bedel pasionant që kujton që ti je si miza, ti je si miza në ndënjurat e kalit që kujton se tërheq karrocën. Dhe me atë ide ti qëndroje në ndënjurat e kalit dhe bëj dhe luaje rolin e shqiponjës, duke tundur flatrat e një mize të bezdisshme. Kështu që rri aty se ke edhe ditë vështirë sot, të mirë kuptojmë. Të mirë kuptojmë edhe kujdes me fjalorin se edhe afër, edhe mos ngatro jashtë daljet e organizmit. Kështu që vetëm partësit e mallkimit të këtij vendi që nga 1912 mund të qohen këtu sot që në Saba dhe t'i hynë për të mira ngzime me sharje, me shpifje, me akuza komplet në ava një kompanije që është nga kompanit më të mëdha të botës. Mondi, merë atë CEO-n, presidentin e kompanisë tuaj që ke përkrajin e fejkofit mos e ruaj. Që të japim që përra, se do vitë investojnë në Shqipëria, do tërmet nga këta parlamentit, tani do të thënë një. Jo, I thuaj nga fejkofit, ha? Na ke ne, thuaj. I thuaj pa merak, do kalosh nga fejkofit, thuaj e ke tek ne pak guan. Andaj do vorën ti, si mburoj. E, publicitet. Publicitet. Bravo.
se unë të rondita dje që iku, grida duma, thash unë geli tani opozita. Po e me dhe, po kjo bravo, bravo, kjo ja përplasë edhe jam bledh, 7-1. Të njëjta gjuhë përdor edhe për inceneratorin Elbasanit. E njëjta aferë, unë mbrojt, po me procedurë për shpejtuar ishte edhe inceneratori Elbasanit. Dëgjoni, prisni, prisni, se kjo gjuhë shpjegohet vetëm ato që po ndodhë mbas dyrëve të spakut, se e dinë se çapo vjen. Se kështu mbrohet çdo aferë, i dilet për Zot, e pastaj shiten, e shkojnë atje mbas hekurave, kushdo që ka marrë pjesë në aferë. A dëgjoj njëri gjë për pensionet? Jo, ladzore. A u dëgjua gjë se si do rriten pagat? Bedel. A u dëgjua gjë se si do të rritet ekonomia? Gjeldeti. Unë, fjalor të tillë në mbrojtjen e një buxheti, nuk kam parë ndonjëherë, nuk besoj do të shoh ndonjëherë nga i parlament shqiptar. E, po pse, buxheti kështu mbrohet, shan nga nëna. Po, pra, i proti veti, me ropë shpije. Po pse të t'japun ty? Edhe unë do të... E të them, me e maskara. Këtë do të gjosh i këta? Nuk të maja, që... E, bra. Edhe to që... Po ka ngojt të tasin këto për buxhetin edhe? Që gjitha të para i ka garantuar, i ka siguruar vetë ky. Si madhe, vetë? Po vetë, ky u bë lyps më në përbot. Ky ka lypu më, ej. Po jo. Po të betoj... Po se ul vetë në agja... Po re, a ka thënë vetaj, unë jam lyps si... Më i madhë shqiptar... A është figurativisht ajo? Po mirë, figurativisht. E, për këta më thua. E tha Spiropali, ja tha bukur. Si, tha, ja. Ja, digjo. Tërmeti shkatrimtar që mori dhjetra jetë dhe shkatroj në duke pak thim, mira jetë njerëzore duke shkaktuar drauma e traumat pa fundme, drama. Mori një përgjigje unike nga kjo qeveri. Në një iniciativ të pas shëmbullt, gati personale në emër të Republikës Shqipërisë, kryeministri u shndrua në një lypës zyrtar për atë dheun. Pirtho prif në prill pirë. Po sa bukur e kanë thënë se kryithoi dua për atë dheun të japin më kollaj këtë. Po zyrtar, jam lypës zyrtar, zyrtar me licencë. A do da. Edhe i përdori parat për tërmetin, e pesë i ndërtoi atë që vajti atë ndërtoi shtëpia. Bravo. Të kujtohet kur vajti që i takoje. Po. E mba mend apo? Jo, mbaj mend. Kur i takoje Dirama atë ditë? Shikoje, shikoje. Sigurojmë për përkatin ditën e tyre pa rezerva, për të mos lejuar qoftë edhe një familje të vetme të dëmtuar të vuajë për shkak të dimrit që po fillon. Hajde. Unë ju ashtu si unë jeshim ata të parë. Ashtu. Tashi, mua më keni marrë, po që të bëhet e bukur ajo, duhet të mirëni këtë popullin këtu. Sa më afër, sa më shërbuar, hajde më të fort jemi. Të kuptojnë të rinjtë se vetë ata do të zbukurojnë jetën. Bravo. Vetë ata do të zbukurojnë fushat, kodrat, luginat, do të zhvillojnë bletorin, por do të zhvillojnë kupton dhe artin e kulturën. Qa të donim, qa të duan këta shqiptarët në më, më popull debil, nuk e kuptoj, debil thash, bedel, bedel, më popull bedel. Rini ata që aty. Shqim mërë me zje kemi mërë. Hajde, bedel. Nga unë e Gjefri, në një horizore të bukur, Lazore. Lazore. Lazore, pafshi... Gjela deti të Peqinit. Ju dalqin e ndër gjellë, gjela, pashtë njështë. Gjela, jo. Ju dalqin e ndër gjela detit Peqinit. Gjela detit të Peqinit. Roft e Dirama. Roft e Dirama. Natë në mirë dhe miru pafshin. Lutu tani, natë në mirë, natë në mirë. Jero është jo. Jero është jo. Dhe jo, jo, arrofaj, mos u lutë sa me. Ha? Nuk fasho edhe këtë muaj. A shku dhe këtë muaj. Hajde në të sëmës. Miru pafshin.